Era e ftohtë që ka përfshirë bregdetin e Adriatikut, ka nxjerrë në breg të detit të Durrësit sasi të mëdha mbeturinash plastike, por jo vetëm. Pamjet shihet se si kanë përfunduar në breg të detit mbetje që nga plastikat, veshje të ndryshme dhe gjithçka tjetër. Me një gjatësi prej gati 4 kilometrash, i gjithë brezi i Rërës nga Plepat, shkëmbi i Kavajës deri në Golem është mbushur me mbetje të ndryshme të sjella nga deti. E njëta situatë përsëritet vazhdimisht për shkak të shkarkimit të mbeturinave në lumenj apo kanale, të cilat përfundojnë në det, duke shkaktuar një ndotje të lartë mjedisore. Në teren ka dalë të enjten, punonjës të ndërmarrjes së pastrimit, me anë të fadromave po punohet për grumbullimin dhe më pas largimin e të gjitha mbetjeve.